165 milion lek për sinjalistikën e autostradën Tiranë-Durrës do të ulin numrin e aksidenteve. Ky premtim ministrit Haxhinas u bë gjatë inspektimit të punimeve tek Thesa e Kasharit. Është një projekt që duhet përfundoi brenda 2 muajsh. Është një investim prej 165 milion lek të reja dhe ka parasysh disa elementë që do arrisin ndjeshëm standardin e sinjalistikës dhe të sigurisë në këtë rrugë. Flitet për vizimin e saj, për sistemin e tabelave, të sistemin të shinave mbrojtse, por edhe të flatrave të cilat pengojnë verbimin nga makinat në momentin që shkëmbehet. Në të ardhme në Gjinasto pretendon të lidhë Rogozhinën me Kapshticën dhe fushkruen me Hanin e Hotit. Kemi në plan dy segmente shumë të rëndësishme të tjera, që është Rogozhin Kapshtic dhe gjithashtu fushkruj Hani Hotit, që do t'i api, do t'thoja, segmenteve me dinamik më të madhe në lëvizjen e trafiku në Shqipëri, një standard shumë të lartë të sinjalistikës dhe rrjedhimisht edhe të sigurisë. Implementimi një standardi të rinë në të vendosin në sinjalistikës si pasët Gjinastos ka ullër me 20% më shumë numrin e aksidenteve për gjatë 2014-es, duke te i kaluar objektivin kryesor të kësaj ministrie.